Pavarësisht hetimeve të hershme që kishin nisur ndaj ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beçaj, të arrestuar sot, ai ka pasur përkraje publike të her pas hershme nga kryeministri Edi Rama, edhe pse institucionet e drejtësisë kishin vendosur në hetim për dosje korruptive, ku dyshohej se ishte i përfshirë në kohën kur shërbente si ministër. Beçaj ka marrë vlerësime nga shefi i qeverisë dhe postin e drejtorit të agjencisë për fondet e donatorëve. Rama shpjegonte se arsyet se përse vendosi t'i jap një post Beçajit pavarësisht hetimeve, ishin aftësitë që ai posedonte. E para ka një hetim për çështje të periudhës që lidhen me kohën kur ka qenë ministër. Ai nuk është i akuzuar sot që flasim, ka një hetim për të. E dyta, ai është një njerëz që e vlerësoi për aftësinë e tij. Besoj se duke drejtuar më parë një institucion shumë të vështirë si ISSH, është në gjendje të drejtojë këtë agjenci që ne kemi krijuar për një koordinim më të mirë të donatorëve. Është agjenci që nuk ka pushtet ekzekutiv, por ka detyrën të realizojë një aspekt të marrëdhënies me donatorët. Ndërkohë i pyetur nga gazetarët pas vendosjes së tij nën akuzë nga SPAK për postin e ri, Rama zotoi se zyra e tij nuk ishte marrë fonde nga Bashkimi Evropian. Ishte koordinator i ndihmës në një institucion që për ta bërë qartë për publikun nuk menaxhon fonde të Bashkimit Evropian, nuk menaxhon fonde të asnjë donatori, që t'jemi shumë qartë për këtë. Është një zyrë koordinimi në funksion të qeverisë shqiptare, zhurma e bërë për në thonjza zhvatje fondesh të BE-s është një gënjeshtër, sepse zyra nuk menaxhon fondet BE-s. Zyra nuk menaxhon fondet të BE-s, akuza për zhvatjen janë një gënjeshtër, tha kryeministri, ka thënë edhe detyra e tij nuk ka lidhje me këtë, e vjetër, është sigurisht, por gjithsesi, i ka dalë disa herë në mbrojtje, dhe nuk është aq e vjetër, është në kohën kur ende e mbante atë pozicion pune. Ka thënë edhe nuk ka ishte nisur hetimi në SPAK si ministër dhe ka thënë edhe nuk ka korrupsion, nuk ka hajdut 2 metra të gjatë. Eni, meqense Mise Lapaj, kjo mbrojtje e kryeministrit për Beçajin, se ndryshe nga të tjerët që në një moment apo në një tjetër edhe i ka lëshuar, me dardha dhe molla, me të i ka qëndruar deri në fund. Manjani tha nuk i ka shumë mirë. Po, unë nuk do të iki kur nga qasja dhe besimi që përgjegjësia në jetë është personale e individit. Po morale, se këtu doja të dilja, pra ku mbaron ajo personale dhe ku ka politik, edhe një përgjegjësi morale. Dhe, pra përgjegjësia penale është gjithmonë individuale dhe kjo nuk ka diskutim. Nuk mando ti përgjegjësi përse ky shke ligjin. Por, në politik, përveç përgjegjësisë penale të individit, ka edhe një raport moral me qytetarin. Sepse ti aty votohesh me besim në pikën që ti i del në mbrojtje, apo nuk e kryer veprime për ta çuar përpara drejtësisë, unë pastaj mendoj që këtu kërcet. Çfarë ndos? Kryeministri i vendit është një institucion i cili ka në varësinë e vet të paktën 7 institucione të skanimit të aparatit shtetëror. Që nga shërbimi informativ shtetëror, te drejtoria antikorrupsion, te task force-at që ngrë, te shiu për ushtrinë me radhë, ka shumë instrumente. Me këto instrumenta, kryeministri i vendit ka të gjithë kapacitetin administrativ për të pasur informacion në kohë reale në lidhje me fenomene të caktuar që mund të shkaktojnë probleme në jetën publike apo në qeverisjen e vendit. Pra varet ku e vë teksin ai, çfarë informacioni kërkon. Në këtë kuptim, unë mendoj që një kryeministër, pra një zot shtëpie, që do vërtet ta luftoj korrupsionin, që do vërtet ta prosperoj vendin e vet, që do vërtet të kryej reforma cilësore që avancojnë agjendën qytetare, i ka të gjitha mjetet që të paktën aty ku ndodh ta godas këtë fenomen. Tani unë nuk e konceptoj dot që në 11 vite, në 11 vite qeverisje, nuk ka një rast, megjithëse kjo mbahet si një nga qeverisjet më të korruptuara të tranzicionit shqiptar, të dokumentuara, të dënuar. Nuk ka një rast të vetëm që kryeministri si institucion flasun, jo ai si person, si kjo institucion, nuk ka çuar përpara drejtësisë një funksionar të qeverisë së vet apo të organeve të varësisë së këtyre ministrive. Një. Nuk të gjitha këto institucione që paguhen, nuk e dokumentojnë dot një që ta çonte vet. Përkundrazi. U ka dalë në krah dhe i mbron dhe kjo dhe ky është problemi më i madh
i Zotit Rama. I radhës është Rumano Beqaj që kanë ngrënë mund dhe darda, apo? Tani e ka drejtësia në dorë, si shtanë edhe deputetët socialistë sot të gjithë në radhë për para derës së kuvendit, që e ka drejtësia tani. Unë nuk jam gjendje që të bëjt do të avokatin e kryeministrit. Pa ma i gjë duhet të themi, sepse kjo është dukshme. Vetëm me reformën në drejtësi, pra kjo reformë e madhe që... U votua nga politika dhe që... U votua pa diskutim nga politika, sepse ishte nismë pikërisht e kryeministrit për të krijuar strukturën e posaçme, është krijuar vetëm për këtë arsye, që kjo strukturë të godasi korupcionin, dhe kjo strukturë po godet çështjet ke cilat ka dyshime për korupcion. Po këto të tjera që janë me sterilizimin, më fal, shtat struktura ti shkrim, po pse i paguajmë ata ti shkrim? Po një moment. Po jo, paguajmë njerëz këtu. Shiko. Po e bën spaku të gjithën ti shkrim. Ta thash, që unë nuk e bëj. Sa vetë Altin Dumani që administrata tatimore nuk sjell asgjë, asnjë kallëzim. Unë nuk bëj dot, po ti shkrim. Unë do të krymin atë avokatin e atit. Por atë që unë shikoj është që pikërisht kjo ky formacion politik, pra Partia Socialiste, ne pra ata kanë votuar reformën, po po ishin të ndershëm se do kishte kapur dot reforma të prokurorisë posaçme. Të ministrat e PS-s edhe gjithë kryetarët e bashkisë. Kjo është ide. Çdo më thën kjo. Po siç do më thën valla, po a ke institucion më të fortë se sa spaku për të luftuar korrupsionin? Unë di që reformën e kanë votuar 140 deputetë. Nuk ka problem, reformën është kush e inicion. Po lemo kush e inicion. Në mënyrë se çfarë do të bësh? Inicioi ai që detyroi këta 140 të shkojnë në radhë për mirë. Po kush e ka inicuar ai? Po kush e inicioi? Ja di. Unë e di ndryshe. Po mi dakord. Ta them, ma lejo ta them gabimin, zotri. Po jo, po se thua. Po ma lejo ta them gabimin, për itë. Po kush i inicioj që ata të zhvenin 120 a votoni, 120, jo 130. Ma lejo ta them gabim. Të lutem. Ajo që u kam parë. Të lutem, ajo që mesazha jo brënda. Se mund veni 130, jo, shkuen 120. Me ndimën e partnerve. 120. Me ndimën e partnerve tanë. Teksoj këtë të lutem. Me ndimën e partnerve tanë. Po. Formacionet tona politike në parlament Tuan. Pa diskutim, votuan për reformën në drejtësi, një ligj shumë të rëndësishëm, pra një paket ligjore shumë e rëndësishme, pa. E cila solli në funksion prokurorinë e posaçme, pikërisht për të luftuar korrupsionin. Pra, po mos ishte vullneti politik i forcave politike të ndihmuara nga partnerët dhe aleatët, kjo gjë nuk do të ishte bërë. Pra, do të vazhdonim me ato formacione gjyqësore të vjetra, të cilat ndoshta nuk do ta luftonin korrupsionin ashtu siç po e bën Spaku. Pra, them gjithmonë që është vullnet i kësaj politike sot, që pa diskutim ka dhe ajo ato mangësitë veta, mund të ketë edhe korrupsion brenda formacioneve politike, por vullneti atyre bëri që të formohet Spaku. Unë mendoj që jo, po kjo është subjektive. Kjo është. Mirë, po ku do? Mi përsoj, unë si e vërson si. Unë shumë shumë. Mi pra mirë. Por po e them që nuk marë për sipër për të bërë avokatin e kryeministrit. E ngriti mazhoranca Spaku, por po të ishte e pastër, nuk do kapte dot asnjë nga këtë mazhorancë. Tashi faktet po tregojnë ndryshe. Do gjë që pëndodh po të regon që është e kunder ta. Pra është krijuar kjo strukture posaçme pikërisht për të luftuar korupcionin. Sepse në qofse do të kishin vetëm me krimin organizuar, krimet e rënda ishin shumë për smarja ashtu si që ishin dhe luftonin krimin organizuar ato. Dhe vazhdonin me prokurorit e zakonshme, juridikcionit përgjithshëm. Por, ndodhi që u formua pikërisht kjo strukture posaçme për të luftuar korrupsionin. Qofse kryeministri do donte që mos luftonte korrupsionin, nuk e formonte. Ja, pastaj jeni të fjalën se i kam rënë hak me kohën. I radhës që po ha dardha dhe kumbla mbrapa shpinës së Ramës apo merret drejtësia tani? Unë isha 100% dakord me Edi Ramën. Dhe u them pas një droje këtë gjë. Në qofë se Edi Rama do ishte një luftëtar, pra kryeministri, detyra publike, do ishte një luftëtar i standardeve në drejtësi. Dhe kur themi standardeve në drejtësi, nuk kam parasysh që mbrë njërën dhe tjerë i le në rënjët lirë ose i hedhë. Pa. Dakord? Pra, dhe më thonë, fakt është që për arsyet të dukshme, Beqa ka qenë më i mbrojturi nga Rama, ndërkohë që unë personalisht për shumë mendoja që, më thonë, pse jo edhe Lefter Koka, nësi ishte i mbrojtur nga Rama, se qa bëri Lefter Koka? Zbatoj detyrat politike që ishin vendosë në mledhen e qeverisë. E tjere, pra, nuk, pra që, e sola si e emër për të kuptuar që
o do i rrim një standardi, ose të gjithë do shkojnë të pambrojtur, ose të pambrojtshëm. Që në këtë kuptim Edi Rama është kompromentuar rënd, dhe ka kompromentuar rënd misionin e ti, qofë dhe atë të reformës në drejtësi, ku ca i mbrëm, ca i lëshon. Tani edhe këte që i ka mbrojt, unë më ndoj që nuk e ka mbrojt, i ka bërë dëmë. Sepse e përsëris kanë zitur, tek ata, tek prokurorët praktikisht, tek punojësit e drejtësis, kanë zitur këtë mlefin që një minutë allase, ne po marrim vendime in ekstremis për çdo njeri, po jo për këtë. Pse? Dhe kjo është një pikpyetje shumë e madhe. Edhe praktikisht në termat përditshme, jam i bindur që kjo ka ndodhur. Sepse vendimi i arrestit, e theksoj këtë gjë, vendimi i arrestit për i djeshëm e i përpardjeshëm është i sforcuar. Është absolutisht i sforcuar. Në raport me çka heq në kurriz personi Ilir Beqa në akuzat e tjera. Kjo është shumë e sforcuar, është qesharake. Ty të duket e sforcuar. Pa e sforcuar është tani edhe që e mori, dhe nuk e futën në burg për 100 milion euro dhe e futën në burg për 20.000 euro? 500.000 pak të. Lema tani, provuarat, po themi, ta që janë ta zëmë se e pas kanë kopsit, që e ka një dark apo një restorant që thuhet që është i këtij që ministrat në përbotë edhe për bileta avioni shkojnë në ashtu është bën dhe filma, bën dhe filma në përbotë. Tani në gjykatë. Po pra po. Tani le tani këtë për... me vendim ja, me vendim me vendim për përgjegjësi. Po më po nëse me vendimin përfundimtar të gjykatës vendoset, pra kur flet gjykata, që prezumohet që ka folur sovrani, tani jo në këtë situatë. Pikërisht për pikërisht. Ose shtrëngon gjykatën, se ti e shtrëngon. Që është sforcuar, është sforcuar. Mos kemi në një e duket, nuk ka nevojë ti është profesionist për ta pa që është sforcuar. Po është unë besoj që kjo sforcë ka ardhur për arsye ekstra juridike, ekstra ligjore. Që janë? Ka ardhur për arsye eksakt të këtij pozicionimi publik që unë jam këtu dhe kam mik këtë, jemi miq, jemi shok dhe kjo diskutohet. Në fund të ditës as gjet një çar, a thonë që okay, shok e ke, po s'kam çfarë të bëj. Dhe shoku s'ka çfarë të thotë. Pra, një pjesë e spakut. Është një debat, është një debat që ekziston, shikoni, jeni të bindur për këtë gjë. Në çdo çështje që ka sot, spaku ka gjithmonë një gjendë gjithmonë një personazh që është në anën tjetër të, sepse më sa duket ata e nxisin këtë debat brenda vetes. Po deri më sot ka triumfuar periudha ajo, domethënë vendimarrja e ashpër, ekstreme. Burg, masa, pa fund, e kupton? Dhe kjo është ajo që e vendos në një pozitë, të më dhënë, të vendos në një pozitë komode sot me publikun, sepse thot duke si, a, po, bravo, këta po punojnë, në fakt, me të drejtën, me standardin dhe me të ardhmen, mund kemi defekte shumë të mëdha. Dhe këtë mund kthej në kosë të tjazë, do në dëgjuat një rast që jo tha kolegu, që e majtën 4 vjetë për burgim. Po këti spaku me qëra fjala, se flasim për të dhëna tani. Para 2 muaj që dolin 34 vjetë, ma. Nga burgu. 34 persona kishin skaduar afatet hetimore. 34 persona dolën atë, ikën. Çfarë quhet kjo? Di si ka emrin kjo? Në botë dhe për tek kësaj bote. Dështim. Dështim me zot lart. Dhe shpikrisht ajo që po ky standard që po insistojmë, jo gjithçka, jo burg, prit, duro, mlidh provën. Prit, duro. Në momentet që ke provën skema çat kush. Jo, ne ka me fut brënda, ne ka me fut brënda, mush para burgimin dhe kur vjen puna, në një fazë të më vonshme, diku do shfry kjo gjë. Jeni të bindur. Dhe ti kësa i druesh, po? Do, pa, i druen, bi pra tani, po flasim për standardin e drejtsis, dhe kjo është gjë. Dhe, që të vitë prap të tema politike, sepse kjo është interesante, se nuk besoj të... E mbyllëm që është jene e dosjes. Gjë më interesante është kjo, dhe më vonë, që deri ku shkon teatri, apo cinizmi, apo qatë doni ju, i mbrojtjes dhe kundër dhe mos mbrojtjes e individve të caktuar. Kjo është ajo që është një pikpyetje shumë e madhe, që sigurisht do duhen edhe ca kohë për të kuptuar se çfarë ndodh, por e vërteta është që unë nuk mendoj që, pra, edhe nëse ka dashur ta mbrojë Edi Rama, Ilir Beqën, besoj se i ka bërë dëm. I ka bërë dëm, okej. Okay. Shikojela, unë bie pjesërisht dakord me zotin Manjani, sa i takon çësheve standarde, megjithatë unë, për shembull, nuk e kam zotin Manjani këtu, po s'kam dëgjuar. Jo më i sekond me ta mbaroj më për ta përfundoj. Jo, se sa mori fjalën. Po vazhdoj atë që tha zoti Manjani. Për shembull, është ajo frika e personazheve politik apo zyrtarëve të lartë, të cilët mund të bëjnë statistikë spakut. Edhe unë e kam thënë këtë gjë. Sepse unë besoj, paktën nga eksperjenca që kam
ndjekur aty nga afër një sër çështjes. Unë besoj që spaku nuk i ka hyrë në hak Ilir Beçaj, po mund t'i ketë hyrë në hak Vangjush Dakos, mund t'i ketë hyrë në gjak në hak ndjes Jorgo Gorës për shpërdorim detyre dy masa sigurie. Në dini që dhe, Dakos me gjithë kuptimin... për çështjen e një ndër shtese 11 vite më parë. Po flasim për një me, po flasim për atë çfarë bën dosja pra, okay, po them, okay. Se i kanë lexuar dha atë dosje, e kanë lexuar dhe dosje të tjera. Dhe sot kanë bërë burg ata. Ktu kur unë besoj që për Ilir Beçaj në ajsa kemi parë, kërcasin faktet, thuhet jo, sepse ore ne nuk do të shikojmë gjërat, sepse ndoshta këtu janë edhe pak i ndjeshëm, ë, ndalim pak. Nuk duhet të shikojmë gjërat si kryetar partie, gazetar, moderator, avokat, jurist e ish ministër. Ora jemi qytetar radh parë. Ora çfarë është bërë me shëndetësinë? Keni patur një eksperiencë spitale ju? Edhe në kohë. Jo, pra s'po, nuk po them dhe këtë. Po po pra po dakor. Po këtu kërcasin fakte, se këtu shoferi Ilir Beçaj të shkoi me lekë më zotri. Ilir Beçaj këtu, këtu. Ja ta tregojun, hajde lexoje këtu. Me datë, me orë dhe me procedik, jo, më fal, dhe me përgjim procedural. Çfarë pastaj? Si, po provë pra, e jurist. Po po, përdor gjykatë, është provë. Sa lekë marr? Ja ta shpjegoj me gjykatë përdor. Unë s'ka dhënë më zotë që s'ka gjykatë. Veshgimi, përgjimi ka qenë me vetëm gjykatë, patjetër, se nuk bën skuadë përgjimi për andaluse. Ja ta them unë. Për të dhënë argumente dhe pastaj kundërshtoje. Sepse kjo pjesa për ta relativizuar këtë çështje në këtu jemi, këtu pra jemi, ka bërë korrupsion o zotëri, ka marr para, ka marr zarf. Po ti je gjykatësi që jemi. Ja ta them unë. Ti je gjykatësi. Urdhë, nuk jam gjykatësi, më po referoj dosjen që është pa. Sa po kjo është korrupsion. Kush ta lexoj pra? Korrupsion pra, se ka verifikuar gjykatë. E kupton çfarë thua po jo? Po po e kuptoj shumë mirë. E kuptoj shumë mirë. Po kjo faktit korrupsion kurse di çfarë është, po po e di pse e di dhe pastaj e diskutojmë. Po era, lutem tash, ma dhe fjalën se dëgjova. Çfarë zarfi ka marr? Ku? Tani kemi një përgjim këtu me vendim gjykate. Po. I datës 14/12/2023. 10 orë. Okay. Pak ditë para se ti komunikoi masa për sterilizimin. Ashtu shumë bukur. Ilir Beçaj komunikon me varësin e tij Ermal Kurtulaj që nga dosja del që është sekseri që bën punën. Udhëzohet se si të bëj dhe prit e bukura është që komunikon me telefonin e shoferit. Pra nuk ka përdorur telefonin identifikuar këtu, nuk ka mas, nuk po e bën publike emrin. Okej. Okay. Pse ka komunikuar me telefonin e shoferit? Nuk ka pas ofertë apo s'ka pas lekë në internet? Nuk po e paraqitoj mas për këtë pjesë. Jo, më jo, jo, prit. Dhe këtu, dhe këtu udhëzon, udhëzon, po jo më është nuk po bëjon gjykim tani. Udhëzon, udhëzon vargjën e tij. Një sekondë, një sekondë. Nuk po i merr për të miqenë. Po është verifikuar më është marr praktika që është bukur kështu. Si është bukur? Dalë të lexoj. Dalë të lexoj. Është zë më patjetër. Është me zë më po është ajo është një telefon garanci zëri. Është akuzuar. Është shqyuar dhe vizim gjyka. Kur më bësh atë? Janë indicie që është marrë kjo masa. Nuk ti dhe poshtë kjo. Po, ke marrë telefonin dhe qërëse li atë më temi ato, kjo është akuzë. Referoj u akuzë për gurisë, po mos e referosi të për shumë. Shos ju hitë dhe të fytë enit, se po lezon atë që ka dosja. Po e po lezon të spërë shpiga vete. Na marrë telefonin e shoferit. Po, Erla, Erla, dikoj që eni nuk e thotë se s'ka pasur gjimit në shkoda për në punën e këtu. Erla, po qëfar ka thonë, prit? Eni e di që ne respektojmë. Po pa, ti edhe më dhëmë respektojmë, s'ka më dhëmë personale. Nuk e kemi personale, ka shi. Eni e kemi profesionale. Po dakor, personale kam dhëmë. Jo, se kemi profesionale. Jo, është po që di, është përgjim, të jemi të socialur, jo, eni ta lexoj një herë çfarë ka thënë Beqa nga telefonat. Eni, të lutem, çfarë ka thënë Beqa? Prokuroria është palë. Është si puna jonë. Jo, përgjimi personale është mjet prove, sa për dieni. Okay. Eni është më ka shkuar ke provë ka më praktikë. Edhe ka dalë që janë bërë letra të fshut si udhëzon Beçaj. Përgjimi për çdoën është mjet, nuk është provë. Atëherë, do ta vendosë gjykata. Do ta jam nga ashtu ta mbaroj. Do ta vendosë gjykata. Referoj prokurorin. Po ka marr zarf është provë. Po po zarf. Po ta lexoj. Rregull. Po të ketë gjetë zarfin e lidhur me përgjimin e ndonjë. Po gjithë do ta ketë gjetë prokuroria me zarf. Zarfi, zarfi, le përgjimin. Po zarfi. Ka në prokuroria s'ka vëlla. Tani spaku thot që është kjo telefonatë transkriptuar, interceptuar. Ku Ilir Beçaj përdor telefonin siç thash të shoferit të tij për të biseduar me varësin e tij Ermal Kurtulaj, ku i jep edhe detyrat për të kopësitur letrat sipas aneksit 8 vendose kështu pra si të thash, pse ja fut kot e tjerë me radh. Megjithatë i thot flasim nga ndarke nga afër i thot, se nuk çe ke shumë i qartë. Deri këtu. Prit pra, prit. Vazhdon pastaj episodi tjetër ku ky që i mori këto detyrat për të kopësitur këto letrat në vazhdim i thot shoferit Beçaj i thot shko thot se e ke aty atë thot që sa ngrefet ka paku, zarfi mbrapa. Tani, këto janë
si sot e zotë Manjani, mjetë për të shkuar të prova, po pa tjetër që janë indici për të marrë një masë sigurie. Dhe, një sekund, në rrasë se kjo biset vërtetohet dhe përputhet me një praktikë të ndjetur pikërisht për këtë lloj kontrate që është folur në këtë bisedë, unë besoj që dhe kam parë që kjo mund të quhet provë. Ja ta shpjegoj. Pra, nëse kryqëzohet, nëse kryqëzohet, këtë po them, ka shkuar atje dhe janë bërë biseda këtej, po, në të kundërshtuar. Po. Ai përgjim. Po. Që ti jemi tani të flasim sipas standardit. Arsyeja pse vendosesh në përgjim me vendim gjykate është që ai përgjimit përdoret si provë. Jo, jo, përdoret si provë. Është për të çuar ti mundësisht ta kapësh me presh në duar atë. Ose ta gjesh provën. Po pra, gjesh provën. Domethënë, prit pas sa ka qenë në kohë reale, nuk ka qenë në kohë të shkuar. A ka qenë në përgjim kur ka ndodhur debati i zarfit. Pra në qoftë se përgjusi BKH-ja ka dëgjuar një zarf, do duhet shkonte atje dhe nuk shkonte makina ti kapi zarfin, ai përgjim pi lëngun. Pi lëngun. Se këtë spakun dhe BKH-në e kemi bërë për këtë rast, për çku me e kapë flagrancë. Kjo është reforma. Nuk e kemi bërë për të bërë interpretime mbi fjalët. Të janë interpretime mbi fjalët. Dakor, e drejt. Fakti ku është, zonjë. Fakti. Ka flitet për zarfat i të lutëm, në kohë reale. A është përgjuar në kohë reale. A është kapur me presh në durë? Pse s'është kapur me presh në durë? Dhe unë të këtu tani kam të drejtë. Kanë qenë, s'kanë qenë nevojë e ngushme. Ne nuk i dim këto tani, kupton, se kjo mund të strategjia e një prokurori. Nuk e kanë të ndohë. Po duhet të mësosh edhe këte pra. Tani, këtë dhe, po këj populli, tiku i dashur, nuk e kam e ty. Jo, referoju. Duhet kërkoj hesap, dhe çdo e folës publik, duhet kërkoj hesap, pse mërë zotëri se ka fatë zarfën ti në kohë reale? Po. Pse se kape? Po, mërë. Ky është hetim. Po. Dhe do ishte kopsit dhe këtu s'keshim që atë diskutonim ma. Dakord? Ishte flagrant. Sepse përgjimi... Dhe fustim në gajtë njërë 28. Përgjimi... Arsyeja themelore pse vendose tjetë i në përzimër për ta kapë me presh në durmë. Dakord, Manjan... Pra ne themi mjetë për çkute prova. Po, kështu është, s'ka rrugë tjetër. Por tani çka ka ndodhur? Drejtësia e on, që ta dini ju, dhe kjo është një standard tjetër i përmbysur, nga gjykata jonë supreme, për të tërë përfaqësues të shtetit, duke mos qenë gjënje që të hedhi poshtë ato paçarure që lexon me drejt gazetari, se s'ka faj gazetari, dakord? Ka bërë kompromise, thotë jo, thotë kur dhe, me i qaj prove kështu sa për të justifikuar mesën e arrestit, pastaj kur të vish në themel, bëjmë edhe interpretime dhe përfaqet zez përgjimin që është mjet, është shkruar në ligj që është mjet për çku të provave e bëjnë dhe provë. Ky është standardi përmbysur. Dhe çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë dizajn dhe zotëri që cili do që mund t'i merret telefonin nesër, se a dhe si ta marrin telefonin. Edhe të gjejnë lloj bisede ty këtu, ti mund të jesh subjekt hetimi dhe arrestimi për kokrë çefit. Pse s'u ke shkruajt diku? Mirë, kjo duhet parë. Tanë, po jo duhet parë, pra, sepse janë të drejtë për një gjë, vetëm në rastet e përgjimeve të trafikantëve të drogës, por janë nuk ndërhyjnë në operacionin. Edhe një, edhe këto trafikantë, të lutem, edhe këto trafikantë, edhe këto trafikantë, edhe këto krimi i organizuar, bota e qytetëruar sot, të ruan, të ruan, sot e gjithë ditën kështu ka qenë. Po të ruan, po do të kapim me diçka të madhe. Të zonë të kanë zënë në dorë. Dakor? Edhe këto tek përgjimet e Sky ECC-s, i zunë me presh në dur, dhe i zunë me drogë në dur. Jo me interpretime mas 4 vjetëve fazim që, që pas ke bërë ti, kjo është interpretim. Okej, okay, mirë. Dhe drejtësia nuk është interpretim. Duhet parë pastaj. Drejtësia penale në një të veçantë jo, është fakt, e ke apo se ke. Të është dhënë në dorë ligji procedurë, ligji procedural të jetë mjetet për të gjithë provën. Të jetë bile edhe kompetencën me shumë skrupulozitet. Pra ne kemi të bërë edhe të posaçëm ato, që të hynë edhe dikush të jetë me hy. Kur të hynë ta marrin. Ka një pikë, ama ta marrin. Ka një pikë, ka një pikë beqaj. Ka një pikë që ose e diskutojmë në fund. Ne si njerëz të fushës nuk ka si të jemi kundër për të debatit për qasjen pastaj, po për një gjë jemi dakord të gjithë që në aspektin penal që të vërtetohet fajësia duhet që të vërtetohet për te çdo dyshimin të arsyesh. Nëse hetimi ka vetëm një të çar, po qoftë një të çar, ajo është pafajësi pastaj. Sepse pafajësia nuk kërkon të vërtetohet te çdo dyshimin të arsyesh, më është e kundërta. Pra për pafajësinë mjafton një të çar të gjysh akuzës dhe rrëzove. Ndërkohë për ta vërtetuar akuzën duhet ta kesh monolite, totale. Tani për efekt të kësaj, ndodhë që gjatë hetimeve,
kërkohet dhe ndiqet subjekti për një kohë që krijohet bindje arsyeshme që provat janë të mjaftueshme, sepse nuk bëhet diskutimi i dosjeve në televizor. Harroje, nuk e bën dot, sepse ajo ka shumë elemente. Zoti Ferati lexoi vetëm një paragraf, po ti hysh, kryqëzosh, mund të jetë më ndryshe. Nuk e dalojmë dot me një paragraf. E rëndësishme është që ne të ngrëm zërin për të kërkuar që hetimet të bëhen sa më cilësore. Pse? Se bërja hetimeve cilësore çon në vërtetim akuzë pastaj. Bërja hetimeve jo cilësore çon në rrëzim akuzë pa pavajsi. Ka standarde ato. Do të thonë pikërisht, pikërisht. Një pavajsi është shumë e dëmshme për sistemin aktual të drejtësisë dhe spaku në nivele të tjera, sepse e rrëzon gjën. Pra duhet që hetimet jenë shumë të kujdesshme. Pra, letrat kopsitur. Po, pikërisht. Tani, der tani koha i ka dhënë të drejtë atyre, der tani. Më tej nuk e dim, der tani. Mund të ndodhë që Zoti Rumano, në atë çështje që përfaqëson, të shkoj edhe ti mysë ata, edhe të marrë pafajsinë. Jo, së dëgjojnë atë, mund t'i mysë i Romano, për së dëgjojnë njëri, se kjo është halli. Për së dëgjojnë njëri, nuk maronë aty ajo, se shiko, nuk maronë aty ajo. Ka shkallë të tjera, ka shkallë të tjera, që ka dreta europiane, dreta njëri. Ka edhe jetë njerëz që rrinë burga, të prita dhe gjukatët që thoni ju. Shiko, kjo është e vërtet, po nga ana tjetër ka një vendim të gjukatës kasacionit të Italisë. Që? Shkuar në atë gjukat për të kërkuar pjesën e burgimit të pa drejt, për vlerën. Se ligji për burgimin e pa drejt përcakton vlera. Sot që për një ditë burgim, 50.000 lek. Për një ditë para burgim, kaq lek. Dhe kanë shkuar aty dhe është bërë rast kazus që është marrë si referencë edhe në praktikat e tjera të vendeve të tjera në jurisprudencë. Dhe është pretenduar që nuk mundet dita e punës sime, një CEO që e kanë rrogë 10.000 euro në muaj, të vlejë njësoj sa dita e punës të dikujt që shet gazetat e tabakinu ose duante tabakinu e lagjes. Për te i respektit për se cilit. Të lutem. Të lutem. Dhe e dini cili ka qenë arsyetimi i gjykatës kasacionit italian. Thot, nëse ne do t'i shkonim kësaj qasje, thot, hetimi penal si instrument do të bëjë shumë i ngathët, shumë pa jo i zhdërvjellët dhe prokurorët do të ishin gjithkohës nën frikën që mos kryenin gabime të tilla. Dhe kjo do ta bënte një nga qëllimet kryesore të shtetit, hetimin për të siguruar ndëshkimin atyre që shkelin ligjin, jo funksional realisht. Ndaj, me gjithkohësën që ndodh të ketë dhe gabime, por të cilat mund korrigjohen rrugës, është shumë e rëndësishme dhe etike për një shoqëri që të hetojë. Se po e bëm prokurorin të ativ që të ketë frikë të bëj një veprim, sepse nesër mund paguaj dëmin gjigant, atëherë këta bëhen ngurt dhe pastaj nuk kryen masën e veprimit. Si bëjmë prokurorin të ketë frikë, ai duhet të ketë frikë vetë që të mos bëj gabim. Po thosha tjetër gjë, po ti ke të drejtë që s'më kupton se nuk është fusha jote. Për këtë pikë. Kuptoj pavarësisht se s'është fusha jote, po mendoj se prokurori ishet në mënyrë të padrejtë. Zoti Manjani më kuptoi. Ju ushtrojmë ne këtu poshtë. Jo, se kisha mendjen. Po letra mirë. Manjan, të lutem, a është Ilir Beqaj një peshë rënd që mund ta godas majorancën në një farë mënyrë? Atëherë, nëse bëjmë analizë politike, pa diskutim që Partia Socialiste është rënë dhe goditur, nuk diskutohet që është rënë, jo vetëm për shkak të Beqës, por për shkak të gjithë këtyre zhvillimeve. Por është e goditur me në mënyrë, si më thon, si thua shpërthimi kontrolluar, si quhet, se kjo ishte fjala që s'po e gjej. Domethënë, sa më shumë goditet, aq më shnet politik i bëhet Ramës, dhe ky është absurdi. Sa më politik... shumë goditet, aq më shnet i bëhet. Pa shnet po i bëhet, më thonë drejtën. Shtohen votat aty. Po pse po i bëhet shnet? Sepse ku qëndron problemi? Po ti si ta përdori politik pra. Defekti i sistemit. Defekti i sistemit. Kapitalizoi për vete këtë që ndodha, çfarë? Atëherë defekti i sistemit ton politik. Tjetër pas sa që godet spakun si mund të. Defekti unë mendoj dhe kam thënë disa herë që mendoj që defekti i sistemit ton politik është që e ka barazuar politik bërjen me spakun. E ka barazuar politik bërjen me drejtsinë. Dhe në këtë kurth, sigurisht e ka futur Rama qëllimisht politikën, ja ka arrit qëllimit, që kur tha, që kur me sentencën e parë që ka thonë, om provoni fajsin, om leni kryeministër. Më kupton? Dhe kjo është kurthi ku kanë rënë gjithë. Dhe gjithë opozita vjet në rresh kush denoncon, sa më shumë, janë bosi kallëzues edhe këta që në fakt nuk është qëllimi. Qëllimi i politikës është që të jetë alternativë sistemit, alternativë e skemave menaxheriale. Sepse qartësisht dështimi politik
është aty. Shëndetësia është dështim politik. Tu çat dushti. Okej, skandalet janë thjesht prova e dështimit. Po është aty. Unë mendoj që ne nuk e kemi përfunduar dhe reformën drejtësi. Mirë, sepse jo, po domethënë sepse kjo duke e lënë pa përfunduar, dështimi është i sigurt. Herët ose vonë. Vazhdojmë te ka sektor arsimi, është dështim. Patjetër që është dështim. Çfarë them unë, menaxhimi i financave publike është dështim, rendi publik është dështim, kanë rënë koka ministrash për këtë. Kanë rënë dhe janë në përgjegjësi penale për këtë gjëra. Dhe kjo është një gjë që sigurisht një parti politike. Por majoranca s'po bie. Nuk bie pra sepse i shtohen votat, sepse sistemi politik e ka barazuar, e ka identifikuar veten me suksesin e reformës drejtësi. Dhe pranë Rama i bie Gozhdës që unë kam bërë reformë, unë kam bërë reformë. Që ta kthejnë në favor, dhe këtë që i ndodhë ta kthejnë. Dhe, dashje pa dashje, e kontrollon apo se... Po, dakord, por ama ka dhe kundër strategjinë, që le të thotë çfarë doje ai, ai ka krijuar bindje të thellë që drejtësinë që e ka reformuar ai është aty dhe e kontrollon ai. Do s'do, kjo është e vërteta. Dhe kushdo që e ha nga drejtësia, do të thotë që ja ka bërë Rama. Ja ka lëshuar Rama. Po, patjetër. Okej. Okay. Dhe kjo është e ngjashme me drejtsinë e Veroçës. S'po them që është një ndaj gjë, por është e ngjashme. Eni, po me dosjen e sterilizimit, çfarë po ndodh dhe the në fillim kur të pyeta që mund të ketë edhe detaje të tjera nga dosjet që po hetohet Beqaj? Jo, në fakt, unë në fakt ju referova disa hetimeve tjera që ne dim tashmë që spaku po heton, si që është i qekapit që e ceku pak edhe zoti Lapaj, ku kemi parë qytetarë të cilët janë thirrur në prokurinë e posaçme dhe kanë deponuar që nuk kanë kryer asnjëherë një check-up për shëndetin e tyre për sa vitesh, pra emrat e tyre janë regjistruar fiktivisht. Nuk di të them nëse do të shkojë përgjegjësia ligjore dhe nëse do të ketë një dosje edhe për check-upin deri tek zoti Beqaj, ashtu siç po hetohen disa kontrata të tjera në shëndetësi, pikërisht në kohën kur zoti Beqaj ka mbajtur detyrën e ministri të shëndetësisë. Ndaj thash që ka shumë çështje që lidhen me hetime që po apo verifikime që po kryen aktualisht prokuroria e posaçme. Megjithatë, mbetet për të parë edhe ditën e nesër në orën 9:30 në parashikuar zhvillohen masat e sigurisë, ku do të jetë edhe mundësia e parë për të dhënë qëndrimin e tij zoti Beqaj, ndryshe nga sa ndodhi për sterilizimin, ai rezervoi për të tretën për të shprehur në një moment të dytë, duke mos kundërshtuar as masën e sigurisë detyrim paraqitje. Do të thonë që ishte masë më e lehtë. Ishte një masë e butë, por un kam mendimin tim që ajo ka qenë një çasi e organizuar. Jo, ka qenë çasi e organizuar e diktuar, t'ja kanë thënë zotit Beqaj, që mos e ankimoj e mirë aty, rri aty se mos shkon apel se... Po, ka i risk juridik të mirë. Po, ka risk... Jo, sot e ka të fort juridik, pse kush është risku? Kush është risku, mirë, me që e nisa? Tani, në qëfëse, qëko, Beqaj është personi në nënhetim sot, i vetëm ndoshta dhe unik, që ka dy masa sigurie që kundashtoj njëra tjetërën. Pra nga njëra është në burg, në rrisë në burg, dhe për efekt të masës tjetër duhet këtë detyrim paraqitje. Këtë dy të se bëndot, si do bëjë? Që dhe duhet dali të... Po, si da bëjë? Ka, nuk ka precedent? Bëhet kjo? Romano, së mirë Romano? Ne jemi duke shkel në rrugë të pa... Ska mekanizm ligjor që të bëhet. Po pra. Si da bëjë? I bie që duhet ta marrim nga gjyqtarët apo ta çojmë tek agjenti i PK-s. Ose problemi ka të ndodhi edhe kjo. Po nuk bëhet. Ose do i thotë ky prokurori çështjes së parë që meqense ka shkel atë detyrimin për paraqitje s'ka ardh, ti fusim mas arresti. E kuptoni se ku shkon absurdi i kompromisit me standardet. Pra Beqaj është në arrest me burg, ndërkohë që për çështjen e sterilizimit duhet shkoj detyrim paraqitje çdo javë që nuk shkon dot. Që shkon dot tani? Si shkon dot? Si do bën tani? Mbasë del nesër? Jo, konsiderohet. Ma një... Si konsiderohet? Si konsiderohet më? Po ka një mas më të fort pra, ja, la pa i mundim më të se po jo pra, ja, se nuk është vendim dënimi, jo, ma jo, nuk është ashtu. Konsiderohet. A, mirë, dakor. Si konsiderohet? Po konsiderohet sepse ai është për një mas tjetër më të rënd, e cila është një institucion të evidentuar ku është detyrimi i paraqitjes është një mas. Tani dëgjoni. Servi, si do të detyrimi i paraqitjes është një mas që ti vërtetosh oficerit policisë gjyqësore, që ti ndodhesh afër organeve të hetimit, nuk je larguar edhe vazhdon të kesh kontakte me shtetin, kaq. Po, dhe ai këtë institucioni vuajë të ndërmjetë. Po flasim edhe një herë. Formalisht
formalisht. Ta bëjmë deklaratë dhe të thotë jam burg, nuk vit dot. Po ma po më rrë, ashtu i thoshin dhe Salio të rrë, po nese. Po të më duha thëmë që tu ka i problem, tu ka i problem shumë të mafë që... Sa i thoshin Salio? Salio në morë në qafë që i thanë, mos i këtë detyrim paraqitja. Tani vele ka kosti mas, duha detyrim paraqitja. Ku bë një kompromis me standardin, do ecësh në rrugë të pashkelur, të po përpiqen të thënë. Dhe këtu mos mendojnë që ka përgjigje të prerë juridike, s'është kjo prerë. As kjo që them unë, asa që thot ti. Zonja Erna. Çështja është kjo. Kjo zoti Berisha është çfarë të them. E di, e ka dashur ta trajtoj politikisht. Zoti Berisha ishte me masë të lehtë. Paraqitje me justifikimin që është antikushtetuese, se duhet kaloj nga parlamenti. Tani këta kërkojnë dhe kërkojnë zvendësim masë dhe thonë na jep atë që kishin. Po për çfarë? Me që kaloj nga parlamenti pra. Tani kaloj nga parlamenti dhe po e rikërkoj. Me këtë justifikim. Ka gjithmonë një arsye, nuk është kaq e prerë. Çfarë ka tjetër? Po mund të paraqitej derisa të kalon nga parlamenti. Ne dakord. Ti drejt fundit, çfarë pritet tjetër nga SPAK? Paktën në raport me këtë çështje apo çështje të tjera? Kish pas mua avokat të mori. Se çfarë do ndodhi me Beqajin? Do kuptojmë diçka më shumë nesër kur të dali për masën e sigurisë. Në fakt ne kemi pritur që të ketë zhvillime për dosje cilat kanë marrë kohë dhe po hetohet prej kohësh nga ana e prokurorisë posaçme. Realisht, personalisht, si pas indicieve dhe dënave që unë kam, dosja më e madhe, po theme ose është vazhdimësia e zbardhjes së komunikimeve në aplikacionin Sky, ku pritet që të zjerohet gama e zyrtarve të cilët kanë patur një aplikacion tillë dhe e kanë përdorur për qëllime kriminale. Nuk do bije dakord këtu me yllin e di për këtë çështjen e Skype asnjëherë, megjithatë nga ana tjetër, edhe për inceneratorin e Tiranës, fakt ka patur dyshime, po themi, edhe sipas dhënave që kam, un ka një përplasje me SPAK dhe gjykatës, siç ka patur edhe për çështje të tjera. Jo, po flisnim çfarë ka tjetër SPAK. Çfarë pritet nga SPAK-u dosjet që mund të jenë në përfundim? Dhe ajo që nuk dihet gjithmonë është edhe elementi surprizë, sepse jo çdo hetim që bën SPAK-u e ndan me publikun apo me media, na. Sepse morim çu për kritikën, ora shqyqy që ka çështë se ne pun dum, po çështë është që ja, shef që bogat po që ndahen me media ndeni dhe pastaj të rikën brapsht. Ne në fakt realisht, ja, që mos zgjatem, realisht ne sot mund të kishim më shumë informacion për këto pyetje, sepse për isë vërtetë, si që parashikuar një takim off records me zotin Dumani, në orë 11, që ishin lajmëruar. Po, zotin Dumani dhe nuk e takua dot. Në orë 11. Pse u shtyp? Na njoftuan që për një arsye të ngushtme, ishte e pamundur që të zhvillohej takimi periodik që ne kemi patur me zotin Dumani. Këtë herë do të ishte pas 6 muaj për të bërë një rezume edhe për pikërisht për të marrë informacion për dosje që media ka interes në kuptimin e interesit publik gjithmonë, duke respektuar sekretin e dimor, sepse nuk mund të thotë drejtuesi i SPAK-ut se kush do të arrestohet nesër, por për çështje të natyrave që kanë interes, patjetër që mund të thotë dhe mund të japi deri asa i lejon ligji. Dhe prandaj nuk kemi më shumë informacion, po themi. Mirë. Do ta kuptojmë nesër se çfarë do të ndodhë më shumë edhe me Ilir Beqajin kur të jepet masa e sigurisë në gjykatë. Unë ju falenderoj shumë që ishit sot këtu, nuk ishim qëllim të bënim gjyqin Ilir Beqajit. Nuk ja bëm pra. Donim të kuptonim. Jo, bëhet për lutet të tjera. Jo, nuk i bëm gjyq fare. Donim të kuptonim çfarë ka dosja. Jo, na kishte nda fix kjo po e ndon. Gjyqi i kthej mbrojtja. Tani Ilir Beqa ka qenë ish ministër. Ish kryetar qarku. Po nuk folim për asgjë nga ministria publike si ministër. Tashim vjen keq. Jo, dakord. E folim për çfarë interes. Sigurisht e marr me ca kriminalë të rëndom aty dhe i kemi bër historikun se ku ka njohë, kë ka njohë. Sa ka numrin e këmbës? Ja, po tu fillon kriminalë të rëndom, e kupton? Po pra. Se ka edhe jo të rëndom, të po edhe dy të po i dini që janë kriminal. E po ka dhe ministra të rëndom, edhe ky është problemi, pasaj se këta paguen ka të drejt kriminal, nga taksa tona, nga pare tona, edhe normal që ne do t'i diskutojmë. Sigurisht, po pa i bërë gjyqin, dhe sigurisht që ka kritika, qoftë edhe për punën e SPAK-ut, sepse interesi është që dosjet vërtet të kopësiten ashtu siç duhet. Koha do ta tregoj pastaj se çfarë ka ndodhur me rastin Beqaj që është më i fundit. Lapa, të falenderoj shumë. Ferhat, shumë faleminderit Romana. Faleminderit Manjan. Faleminderit edhe ty. Bashkë takohemi të hënën tani në orën 21. Natën e mirë dhe qëndroni me orën 21. Faleminderit edhe ty.